Ndërsa për sa i përket punës teme, ason se kam prek me dorë. Ja, unë s'flas, unë thash në përgjithësi, se s'di unë. Po në përgjithësi s'kam prek njeri me dorë kur. Ti vetë jo. Jo, as vet, as shok, as kurkush. Gjithmonë kena përdorur deva, shekiq, sene shumë. E a sheo njerëz si pështova unë. E a sheo rëndësi ke para meje, si më thonë she do të zonë, do të zonë, do të zonë. Se si e konë kam falë, ja. Ja, për zotën, kur s'e kam pas vullnetin e plot më marrë me ty. A, pa she pra njëri mirë, rënd. Një i hesha me nevra. A? Një isha he me nevra, mori i robi joti, i shoki joti, i dasha mirë, kush ai, pa Mame. Edhe më tha, Ron, tha, a ke do me në, thash po. Kur më Robi jemi, jo, rob. Rob, jo, po, shok, thuj. Shok, ndoshta, jo, bëhet. Edhe më tha, mu tha, okej, tha, kur shkosh, tha, mos i vjet te shpina, te kryt, edhe te kama e te supi. E tha, shumë se të marrë doktor me veti, sa jo, tha, e, ko e bo. Tryt zoti ti, ta bona follow. O, pa një të ton like 600 vet, vetëm like ta çojmë për 100. Aron, ta kesh të thonë më. Harrova rë. E, plesni. Nas hala s'din gjë sa ki më naja. Për zotën, Arush, ndash me ditë realitetin, nuk di sen më zoti, e di se për çka jam mren, Ah, e kanë kalu si tip plagosje një farë sherrit që këna pas, po jo plagosje, po nene i plagosje, se sa është ajo bjetë. Se unë shkom, do më thonë, dëmtime të rëna fort, a din? Edhe që me nim zotit shkon mirë. Nuk e di, me nim zotit. Kur dënohem, kallzoj më të parit. Plagosje. Aron, ty kanë me të kup video. Sot edhe me i fut video se kam si të vetë. Po nëse, po bravo, po thëm. Mm? Videot janë provat këqija, me që ata i kom kupun ata. Po unë e kam e bën burgun, mos u mërzit, jo ti. Jo, kam vje keq, sinqerisht, pavarësisht çka ka vë burru, s'du që të A rrish bën aty. shumë Arush? Po të dhimen, po dreshin nacional miq o burr, mos kujdes se s'm vje keq o burr, mos e qyre. Po në qoftë se dal për 40 ditë Arush, ajo çka i takon, si i bjen? Për 40 ditë. Po dola për 40 ditë. Për zotin e madh veç po më vjen mirë se ndoshta je më i lirë e bëjmë ndonjë lojë. Keq jo herë. Keq s'po më vjen veç mirë. Okej. Kur dalsh ti pra mas 40 ditë që kom unë tjetrin. Mira ka me hiun. Jo, po dola unë për 40 ditë, ti pas 45 ditë je në spital. Ah, e vaj farlojmi ky Aroni. Ashtu në bolle ta thotel për 40 ditë. Edhe që ka të smej për zotën kam që më bo që kam me të dhe po me shirë. Jo, i farlojmi ke edhe unë ti gjysë lojmi 40 ditë. Ara. Po është zotin se s'janë të bo like fare, 600 vetë. o. Inshallah del ora se për një shlëshit. Unë ma shumë kom hallin e TikTokut. Një qatë mi dhe shkorra, Arush. E, ma shumë kom hallin e TikTokut burr se s'kam me kam e luj, se jo hallin tënd, se s'më dhejmë është ti si person, normal, se ti e di edhe ti. U, kush më ka ardhë, kush më ka ardhë. Kush ka ardhë? Ka ardhë emri i madh. Kush? Një shok i jemi. Fekreti. E, kuj e Fekreti King? E jo, shok i jemi, vë. Ah, Mu ish me gjeti, fillon me se, e i marrën me i. ah, sa në Dubai. Ja harrova emrin e shpejt, a? Sa me Dubai më burr, se a fillon me se mërën me i jo njerë. Po normal. Jo, vlla, jo, tjetër kush. Faleminderit Kristian, Sami Tolaj. Ah, okej. Aron thot Sami thot apo më ka parushën për më. Ma e ka tollë shokar për i men aty. Po sha zotën ka ardhë. Po ti hiq, apo i thu hiqe bllokun e rush, ose të përveç. Po sa më heqja për bllokun e rush. Po ku të merr vesh Sami ty i marr. Mua kam marrë vesh ata, me kërkoj njerë ma bën. A, mon thuja, thujve, hiqja bllokun, thuj Për mua. zotën, ja tham me tonë zemër, heqja se ti e do në fort, edhe këtë do në fort, po budall. Heqja po se po e lellë të Jo, për zotën, ma mirë ta majnë bllokun Aron, edhe pse, jo se më du. Sa i nejtë e fjallë, sa dhe ti marrë burrë, e zishë. E, le me të foli burr, se kom hall mas të hargjohet, vlla, se është gjuhet në ashti. Fiks sot. E, është sytë e ballit o Sami aty. Për zotën po shkruajti fiks. Po për zotën thuj sa menova kapelën tonë sot në thuj e qërë që shubona më mua. Kapelën tonë. Qa rushe jeti, ja. O Sam, jam ka puth një kapelën, se më ke fut blok. Vete, çka më ka thonë? Që e ke thonë, se thot me vetë, që e ke thonë? A, jo, si kom thonë sen, veç më shethi ka prulli i natë. Po jo, po se ti që e ke thonë, po fort, që e ke thonë? Po që i kom thonë, mërë burë, thash, veç pse s'erdhe më marrë që atë lojë, thash, sa ma, po, pse... Ma merr një atë lojë? Ja, pse s'erdhe, thash, merr pak i nati, se ku s'endër. Ta, i ke kërku llogari pse s'ke shka. Prime në sa më çeken të bo vlla, ti edhe ti, a ke seriozisht ai të bo shaka, o, vlla? Pse s'ke shku? Jo llogari, Mashtrus. jo llogari, mërë burë, o bona pak me nevra kështu, mërë burë, jo llogari. Mashtrus thot. Për zotën e shto shkru. Po sa më që sa është sikur thot kë, gabim ke basha. Si shkon e lën Arushën, shkon të punu e lën Arushën vetëm. Edhe për shka, për motive dobta, je kanë punë. Ja, kom ba gabim, a vlla, për zotën kom ba, po nuk po du me, nuk du me hima, se thota ka të me më lkuru për me arë me gjujt, po jo. Nuk, unë i kom thonë, vlla, dash mu bon shok, mos me gjuj kur i lek. Ja, e ki Samin atë, i kom shkruar në privat. I tonë është për zotën, po nuk më ne fusën guesë, nuk e lejoni këtë telefon, se nuk kam i funit. Do Ja, nuk jam kaj kap në shumë, se nështë i thota Ja, kam në e guesë, lkuru. nuk më len pra, o vlla, nuk më len se nuk kam telefonin e mirë. Pasha i zot nuk Jo. kam. O, Aron, nuk jam kaj kap në shumë, se thota kam kapet me gjujt lek, o, Nuk po, ban, prandaj sa, unë nuk ban, nuk sa është telefon i vjetër. o. Nuk i thëm ma për atë unë, po. Unë i kom shkruar. O, Aron, unë i kom shkruar në privat, i kom thonë Sam të kërkoj falje, a mu vlen. E, jena shok, po mos më gjuj, i kom thonë, më vlla, nuk e kom për lek, se nuk mund hi tash me i thonë për ditë, amon, sa me sa thot, ka do, o vlla, kësh vi kesh t'i gjuj lek. Ja, sinqerisht, nuk dua vlla se me në tjetrin Që të ka dash, që të ka dash sum Sami të ka dash. Po pra, po që më ka dasht edhe unë i kom kërku falje privat, Po se shoh, s'më pëlqen. Nuk po them, nuk po them me gjujt me gifte, s'ka dash sa mënu me të nimun të në llojet e mënyrave. Jo vetëm Po pra. Po them se më ka i kap na shumë se thotë o burr tash na ka do me ashtu kesh të gjuj lek edhe kur ti mushët me në vetë pas. Nuk i ke kërku falje. Në privata, Ti thot nuk s'm ka kërku falje. në privata. Nuk e di se kosha, po ti si ke kërku falje. Si mas ti. Ora, kur thot ai tjetri hajde të bëjmë pas që e jena shok, e du prap, qysh do më të kërku falje më, Se të më vetë hajde bëjmë paqe, po se to nuk je në klasë parë. E qysh më i thonë, të kërkoj falje direkt. Po ja shpjegon argumentin, thoj ishte, thoj gabova i thonë është ta bëte prova, ku ti unë valla bani argument, hajde bëjmë paqe. Çfarë ke më vetë, hajde bëjmë paqe. Po ha, mëso vlla, se s'di qysh më i thonë rëp. E sa din ti më e rujsh. Hajde, qysh me i thonë pra? E din ti si me i thonë, e din. Kërkoj falje. O e rujsh. Merre Po të kërkoj falje mu më duket ulje më vëlla, se na s'jena në miq, o ka o ti Aron se ti s'kupton. Kërkoj falje vëlla, na si pse unë s'kum vra kanë vëlla. Po hajde o shok, t'rrim shok sikur jena kon. S'ke nevojë thot me kërku falje, hiç. Për zotin që ka prej. Kush? E, për zotin e madh, unë jam Arusha, për zotin e madh, unë i kam shkru në privat, ama sa, sa t'jenë tokat, kish në mërnu 500 vjet, ai nuk merr mesazh ma prej meje. Ja se s'duhen mu pajtu me ta. Po se thotë, kam shkru tash për lek, ta dina, janë sa me aty kam nije. Nuk shkruj ma sa më thuj, se nuk shkruj ma. Po jam të të një, po problemi është se është edhe të të pa. A, për zotin e madh, thuj mesazh prej meje, sa t'jenë toka ma, nuk ki e thuj se i bie që unë jam ka të kërkoj ty marrë me m'gjujt, thuj. Prandaj që ajo është motivi, jo. Jo motivi thuj, jo motivi thuj se s'du mu punu me ty. Po nuk shkruj ma thuj se mendon normal se në logjikë thot ky më sa bëhet. Sot më shkru po më thot. Po për zotin e madh thuj sa ti është gjallë ka marr mesazhe prej meje nuk je thuj deri si të mushet mendja. Me me humi njeri që të don pa hile, që të don fort pa hile. Për po zotin nuk sa kum hum. Ai i zoti. Unë nuk e kam hum ai ndash. Ah, ai ndash me hum veten se ka frikë se thot tash ja rusha do me më shfrytzu për lekë, tjetër gjë, ama unë unë i kam shkruar në privat. Unë e kam bën detyrën teme. Ah, ai s'don, s'don, vëlla, është i lirë ai, nuk don, se ka marrë inati, është tjetër gjë. Nuk don, bro. E, kam interes, thot, unë nuk jam njeri që rritu i shkrujt Sami, tash, hajde Sam se du mu punu me ty, e hajde gjujmi, hajde gjujmi dhe lek, o vlla. Ja, për zotën, ja, se ai, ai menon vetë. Ai menon, thot, Arush, Arusha tash ma kam shkru me ardh me gjujt gifte, o bro. Për zotin e madh. Arush, kryet e ke sa... Vetëm për që punë, jo se s'duhen mu punu me dhe. Trunin e ke sa të patës, kryet e ke sa të elefantit. Nuk më dhe, a? I din senet, Arush, ama se s'po du më përzi sa jeni shok ju dy po. Jo, se më thot njëni interes. Vetëm i diçka të them, me humi njeri që don pa hile, Po i kom shkru, po për zotën, normal që unë... Për mu. Ja, ja, aty ke mirë ti. Nuk je kam del, o Sam, nuk kam del. Ku, ku shifet guesti, o... A, nuk e di, nëse nuk bën nga që je me mu, se unë kam telefonin e, vjetër, jo të ri. Me na lojën, thot. Jo, s'ka lidhje loja, ja. Nuk bën fare, kur jam unë e kështu nuk bën. Mane? Nuk bën për zotin. Po ti provo nale pak, as dhe me fut Samin. Për mu nale është po nuk bën, po të thonë. Nuk bën, thot Aroni, më. Jo, se nuk e kam update-in, nuk e bëj dot update-in këtij telefonit në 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 atë nivel, domethënë se është iPhone-at e fundit. Edhe nuk bën me hin guest astun? E kam ba provë. Ah. Jo, po po s'po ka. Kam iPhone 5 ase, a, Që dreshin e kënde, a? Kam iPhone Nuk 5 se, të vjetër. Nuk bën o Sam, thot, respekt o Sam, unë për që ata nuk thash nuk shkruj e vlla, se mos të mendojsh ti që unë jam ka du tash me të gjithë, jam marrë me gjujt gifte, po Unë e kom pranu gabimin tem, o vlla, e normal që normal që është gabim, se s'është turp. Po, tash, ai tjetrit ka gjujt, nështë edhe mos me gjujt, ma ti s'ki drejt me i thonë gjënë. Ai ush, ai të ka dash fort për të mëne. Tash i si kupte, dhe vetë punë tua, po, ai të ka dash Po, jo, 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 normal që ai s'ka fej, o vlla. Ai unë isha të lujt me kaprollin, huma lojë më qethi flok, unë u bona kaloj 5 minutë si për momentin, po jo se fejën e pranoj. Po pse s'e ka të ka për shembull dikush që hum të lojë? As i lloj fej, pra e pranoj gabimin Aron, plotësisht 100%. 1 milion për qind. S'ka fej Sami. Po s'ka fej o vlla. Nale pak lojën, nale pak lojën e Rus. Si nalet? Prit. Unë nuk ja u kam... Po nuk bën, o, prit atë, fus pak që të deshëm thonë, veç një minutë. Ha, Prit se jo s'munje vetëm, po dal vetëm wifi, ama 2 minuta. ha, Putu pak me mu, po.